gjithmonë njeriu kur mendon dhe do të arrijë, madje un kam e shënoj që në moment moment se në mëngjes një diçka që e ke gjithmonë pikë pyetje si o ta bëj, hop e ke gjetur. Kjo është vërtet. Ta ka dhënë krijuesi, universi, komunikon. Ka diçka tani. Do të them edhe një gjë. Ajo çfarë ka ndodhur brenda Partisë Demokratike, njihet si term ekonomik shkatrimi kreativ. Dhe janë përplasjet e elitave të vjetra me elitën e re për të marrë pushtetin politik. Gjë që është mjaft e lejueshme. Këtë gjë bëri zoti Basha në Partinë Demokratike. Nuk ka bërë asnjë mëkat zoti Basha, përveç se mendoi për të ardhmen e asaj partie, e cila duke parë se kush ishin personat që donin ta mbanin, thjesht do të qëndronte në një bunker, siç është bërë në një bunker që nuk e viziton askush. Dalin ndonjërat asa për të bërë këtë xhiron europiane, por po të shikojmë, nuk ka asnjë qëndrim. Edhe po të vim neve, edhe sot që flasim, sepse jemi në fushat, ka një mos kuptim atë se çfarë bën zoti